Asnjëherë s'kam bërë ngacmime me Ludën, as unë me Ludën, as Ludo me mu. Ludo përkundrazi me femra të tjera i ka pas ato gjëra. Jo po flokët, jo po kjo, jo po ajo. Unë i kam thënë, pse me femra të tjera po i bën këta, kena bashkëpunim loje. Pse mos bë shembull reklame për herë të parë me mu, ose e din? Për muhabet reklamash edhe gjërash, po jo prapë për ngacmim femër mashkull, jo. Ama kjo që e kam thënë mes Prime-it, pastaj mbas gjithë arsyeve që kam thënë pse po bëjnë ndarje nga Stiqi, një që kena pas problemet para se me hy, mbas problemet që kena pas me hy, pasi hyra, nuk më solli kujtimin që e kam pas brenda 10 ditëve, që më premtoi që më do ma sjellë një kujtim. As droni që ma premtoi nuk ma solli, thash me vete pale që pas ka ndodhë, e gjitha kjo para se të vije Ludo. Dhe unë vetë para kamerave kam pranu me veten e vet do lej të plotësohet një muaj. Kur të plotësohet një muaj do marr vendim në rast se akoma vazhdon kështu që ai s'po më jep asnjë sinjal asnjë mesazh. Se thash me vete paska vazhdu me tjerat, përderisa do zbulova në tradhti. E, ama, për zotin. Si dhe fund ti, kur e zbulove tradhtin, po e le me dhonë fund Big Brother? Po nuk e lash Big Brother për shkakun e tradhtisë. Ngam. Kupton? Pse ti nuk i dhe fund jashtë kur e kuptove që ky të ka tradhtu? Po se e du edhe hera parë që zbuloj tradhti, edhe e di që që mi gjithë me ishku, se unë nuk e zbulova se ma tregoi ai. Ja ke falë t'ja? Si? Ja ke falë tradhtina? Po isha në fazat duke ja falë tradhtin. Unë nuk e kam pa me sytë e mi tradhtin. Unë kam zbulu shenja, që ai asnjëherë s'i pranonte. Ai prapë s'i pranonte. Jo, ai pranon ashiqare, ai po thotë unë gjithmonë kur me femra tjera. Po, ama kur s'ka qenë me mu, qeftas me unë, nuk e di se që ka bë. Kur ka qenë me mu, para syve të mi asnjë gjë. Po, jo, Alba, krejt e kuptojnë një djalë diku është me neve. Qysh s'e kupton ti i dashuri yt, çka qysh tek o ka bë na? Po se gjithmonë ka qenë aty për mu. Po jo, moj Alba, se kuptohet, si ja fut kot. 3-4 javë para se me hy, kur zbulova shenjat e gjërat, e nisa. E prap isha në ata procese që hyp se të vrava, zbrit se të vrava. Është hera parë që unë shof tradhtin, nuk e kam përjetu ndonjëherë tradhtin, kupton? Edhe më dukesh të shumë, nuk e di. Ama e kam bë, këtu e kam vërejt që duhet ruhesh edhe kur bën shaka, edhe kur përdor ironi. Tani unë kur përdor ironi hyn logjikën e tyre. Po jo se unë si Alba e kam atë mendim. Po, që besoj se është bë një kaos i madh për jashtë për këtë. Si njeri ja kam pranu vlerat, jo vetëm atij, gjithë meshkujve këtu edhe gjithë femrave këtu. Madje, për Tonin kam qenë që kam thënë, lum nusja që do e ketë këtë, se realisht ishte super çun për jetën për jashta, jo për reality show. Ai për yllin ballë për reality show nuk e kishte. Kam thënë ti e ke djalë yllin ballë për jetën reale. I kujdesshëm po, familjar po, i sjellshëm po, punëtor po, mashkull i arrirë po, lum nusja kam thënë që do e ketë. Po unë edhe pasi bëra ndarje një muj nuk ju hodha Tonit për shembull. Kam bërë një shaka me Borën se u kthy vetë ai me kurriz e ja kam bërë, shembull, ku e di kot, si lojë fëmijërore, jo se realisht unë ndjeva me ngacmu atë, ku e di unë, kot. Pse ki pas edhe na histori me Tonin a? S'kam pas. E di ça më bë, ra një ditë borë, nisa t'ju gjuhem gjithve, mora i mbusha dy duar që t'shkojmë brenda t'ju gjuhem, Toni ishte me kurriz, thash, kurriz, bam, ja rrasa me kurriz dhe bam, ja ula gjithë përgjatë gjithë kurrizit. Kupton? Ama jo për ngacmim sensual, seksual, romantik si e kthejnë këta. Mm Pastaj unë e pashë këta, po bëni këtë dhe kot e thash unë pëlqej njërin këtu. Kot. Kot. Thash kush ma sjell mëngjesin krevat, do e tregoj. E po, peshe, ja. Ja pra goja ime madhe, që jam ngacmu kot me këtë muhabet. Kom pëlqim për dikon këtu? Po. E qa do të tjetër? Kot. Edhe ju kam thënë, ama asnjëherë s'kam shpreh për ndonjërin. Kot. Ka thënë e ke për Tonin, jo, kam thënë. Ka thënë e ke për këtë, jo, kam thënë. Pra për gjithë kam thënë jo. Kot e kam thënë, kot kam thënë, pastaj pra për gjithë jo. Edhe prap nuk e bëj këtë për ta bind Limin, për Zotin. Thjesht dua figura ime femërore të jetë në rregull, se është bë pak e tepër. Po Alba, kur e bën lëmsh, kur e bën lëmsh tani du me kon në rregull. A unë kam thënë që Toni nuk e pëlqej, kam thënë që Ludo nuk e kam pëlqej. Po për dikën kam pëlqim këtë. Kot e kam thënë, duke u ngacmu. Unë mendoj se këtu e kuptojmë njëri tjetrin kur ngacmohemi, kur bëjmë ironi, kur kemi shaka. Pa, po harroni që janë kamerat edhe ki mikrofonin nga ata qysh. Edhe këtë e mendoj që ndoshta e kuptojnë, kur njeriu përdor ironi, edhe kur përdor ngacmim me qëllim. Se aty ne, aty bëjmë ngacmim, aty e themi vend tjetër që a, e bëra me qëllim, kupton? Po unë nuk e di se ça del. Nuk e din se ça del, ti duhesh me ditë se ça del. Po nuk e din ekzaktësisht se ça del. Unë e di që mund të ketë dalë pjesa që unë kam pëlqim për Toni, po unë nuk e di a ka dalë pjesa ku me një qoshe tjetër kam thënë e kam për ngacmim. Kupton? Alba, a pse që jo vetë i keni bo lojat? Jo, këtu do bëja në jetë reale si batut. Edhe që në jetë jo, reale. batut, ironi. Nga, keni bo vetë lojat edhe tash që dy ditë ja keni nisë me ja qitë njani tjetrit lojat. Loja s'kena bo. Unë prapë me ata s'kam bo loja. Ironi po, batuta po, po jo loj. Loja jonë e vetme ka qenë këtë që kena bashku forcat për me analizu tjerët, me dhënë opinionet për lojën tjetër, edhe ça skeme mund të kenë me jua nxjerr skemën, kaq. Kjo ka qenë loja jonë. Po Alba edhe në jetë reale kështu jam që përdor ironi, që përdor ngacmim. Apo është bërë shumë tragjike kjo pjesa që mund të kem thënë një gjë për ironi edhe për ngacmim. Se kur thu ti je në kamera dhe marri seriozisht çdo gjë. Pasha të zot. Unë edhe ati që e du i kam thënë s'të dua. A duhet merret vërtet kjo që s'e dua? Pse e kam thënë unë nga goja? Unë me vepra dallohem. Ça dua, ça s'dua. Ti tjetër sen thu prej gojës, tjetër sen bën vepra. Mi me ndonjëherë ja, oj, ej, 7 ditë javës, nga 20 orë, seriozisht, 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 batuta, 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 ndonjë ironi edhe ja fusim, kupton? Unë edhe kur jam zënë me atë që e du, i kam thënë s'të dua. Ndërkohë që unë realisht e du. Po thjesht kot edhe ai vetë thellë e din që e du. E kupton si dua të them? Po, po, po të kuptoj unë ty shumë mirë, po ti duhesh me kuptu veten tonde kur e qet një llaf, kur servan, çka servan? Oh, është marrë për të bë këtu për të folë vetëm seriozisht. Batuta jo, ironi jo, ngacmime jo, kot, vetëm ngacmim kot. Sa herë i kena thënë edhe njeriu që jemi në lidhje dhe që dum, s'të dua, të kam inat. Ndërkohë që s'e ke inat edhe s'është se s'e don. Tu edhe fjalën më të vogël ta bëjnë më, mizën ta bëjnë, si është ajo, buall, si është ajo shprehja. Edhe ai e ka marrë seriozisht, po ai e di realitetin e disës time, s'ka pse ta marrë seriozisht. Edhe unë e kam bë kot që e kam thënë prime, këtu ja kam fut vetes që e kam thënë prime. Paktën nëpër shpi kur e përdor, po prime pse e kam thënë unë s'e di kot. Duket se më ka kap inati e mërzia përderisa e kam thënë në prime, atë lloj ironie. Sot kur më folët ju se ça kam thënë prime, që ma thatë edhe me seriozitetin që po ma thonit, atëherë më peshoi në kokë. Ta dish një sen. Se sa une, mund ketë peshu jashtë ajo fjalë se seriozisht. Kur të flas unë, duhesh me m'ngu deri në fund për me kuptu ça po du me thonë. E jo unë tu folë me çu zonin nalt, se nuk do me thonë që ti tu ditë diçka ma shumë se unë për që e çon zonin ma nalt. Po thoja realitetin tim. Ngam, po, realitetin thuje me, me mu, qysh unë e kom tonin e zonit. O, po kisha dy orë që po merresha me këtë temë. Erdhi fundi ma, piku fare. Unë nuk flas dy orë. A më ki po mua, flas dy orë unë? Jo. Unë i flas 5 minuta, dy orëve tua. Që ata 5 minutat ngam, edhe kur, kur fol me mu, fol në tonin e njëjtë me mu. Po. Për ndryshe na dyja nuk mujna me fol. Kur ti fol, s'unë s'flas tani më. Edhe, që ata thash aty, është qashtu. Ashtu është, qashtu është. Unë që e tham, është qashtu për mu. Qa menoni jo këtu batuta, anena, e kom thonë ironi, e kom thonë shaka, anena, e kënena, unë nuk e di. Nuk di, vlla, qa keni, qa menoni ju? Për jashta që ka marrë shumë rëndë shumë. Ua, sa rëndë, sa idiote pas kam qënë që kam thënë me ironi atë fjalë Brian. Jo, po ju jeni armë me strategji. Ti mu më kallëzon që nuk je shumë e zgjut, përderisa menon që unë hi me strategji dikun, harroe, s'hi me strategji kërkun. Unë jam qaq e aftë, sa me kap senet edhe me kriju sene pa hi prej jashtë as pa më kallëzu kërkush kurgjo. Qëto maje men, ta kish parasysh. Jo, për që një gjë realitet e kam vërejt që prime-et i keni parë mirë. Prime-et të bigut, po. Ki gabim. Ki shumë gabim. S'm ka interesu mi pa prime-et hiç, s'm kini pëlqy. Ta kum thonë, ja kum thonë edhe këtyne, s'm kur s'm pëlqen diçka s'e këqyri, s'hupi kohë, qëto po më duhet, dhe s'po kom qare. Po më duhet më marrë me secilin, jashtë nuk merrna une. Kur dalim jashtë e shet tipin tem qysh jam une. Unë jam qetësi, unë jam qetësin tem, unë edhe babi jem kur o tu i këqyr lajmet, Ja lëshon pak ma shumë zonin, nuk jam e interesume me ngu, veç largona shkoj në dhomë tem. Kështu jam edhe unë. Nuk mirë, as me babi jem po, 24 orë, pej që të çohet, e lëshon Big Brother, deri të flen. Babi jem, edhe mami jem, po jam penzion, të nditën, shpi ata diçka do të me bo, edhe marrin djalin e, e gentit e përkunin të nditën, e këqyrin kur po han, kur po pen. Unë jo. As prime, as hiq. Aurora apet ka këqyr me qika tjera. Unë jo. S'm keni pëlqy. S'kum pas qa me këqyr. Në TikTok qa më ka dalë, po. Në TikTok unë ty të kum largu. 10 minuta TikTokit, 10 minuta ke folë sen s'të marrë vesh. Sa jam lodhë sot. Kur e kam dëgju edhe nga ju aty, thash me vete. Jo, jo, pek, jo, po krijoni iluzion në kryt juv, edhe pe besoni që ato edhe ma nuk përnali ka dy orë, po, po harxhoni energjin, kot. Energjin, edhe ju ishit duke marrë me atë temë, se kot nuk po zgjatësh e tema. Po jo, përderisa ti vjen, ulesh qëtu, edhe thu, ju tret, keni bu strategji jashtë. Unë dyshoj që kaloj, po, e nuk has. Këtë kam thënë. O, dyshime yt, nuk i fakt, përderisa s'ki fakt, mos e thuj. Dhe këtë them, duhet gjej faktet. Ai tjetri, që ti thot qikës s'ki afrimitet të dashurisë. A di ti çka dashuria? E, pra atë ba përgjithësi A e din çka dashuria? Po, pra. Se ja, ja kanë hup, ja kanë hup komplet lezetin llofit dashuri, më i fjalës dashuri, më ma kanë gërdit. Unë edhe ashtu jam kun pak e ftohtë në këtë aspekt. Edhe që të, të një dashuria u puth romantik, romantika, ajo kjo ma, ma keni shpif, ma keni shpif. Që për një me më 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 dosh dikush të më përran. Unë e këtë gjë, dhe s'e kam thënë këtë gjë asnjëherë. Në afrimitet dashuri. S'bot ajo hej, si thuhet një qikës, se beshet ti t'afër, do me thonë ti ti qasë një mashkull, je, çdo femën që t'afrohet nga këtu po më dashurona. Ja, pra këtë po ma bëjnë edhe mu me lumë. Te unë ekziston. Unë kam pranu veç që s'kam pëlqim ta Oj, Alba, te unë ekziston shoqëria mes një mashkullit edhe një femnës, se unë e kam shok, kam shok që më vinë në shpe, në shpe. Te nona te baba jem. Në festat e familjes tem, kom shok që më vinë edhe ju shkoj. Ekziston kjo. Për mu, për familjen tonë, ekziston. Shoqënia mes mashkullit edhe femnës. Jo gjithqysh veç afrimiteti romantik. Te na ekziston. Për mu ekziston shoqënia femër mashkull, derisa femra s'ja jep hapësirën. Po po ja dha femra hapësirën, mendoj që edhe mashkulli mund ta rimendoj me atë femër. Ngam. Pas diçka. Ngam diçka. Edhe ti, edhe unë, krejt e dina me cilin mashkull mu afru. Unë nëse shoqëri mashkullit pi pëlqej, unë nuk e bëj shok. Nëse kam interes e po më pëlqen edhe aj mu, bëj lidhje, afrona. Ama, kështu s'afrona. Po nëse më shkon muhabeti dhe gjithçka tjetër, e bëj shok. është shoku jem. Si të më përshtatet mu, unë ma shumë funksionoj me djem se me qika. Edhe pse qikat i mbroj deri në vdekje, po ma shumë funksionoj me djem. E kam qikat janë tingilingi, tingilingi, unë me tingilingi nuk di, unë po jo, e bardhë, e zezë, e kuqe. Edhe unë kështu jam e bardhë e zezë e kuqe, ama kam njoft çika që janë kështu e bardhë e zezë e kuqe dhe jam shumë e knaqshme. Kam Edhe unë. Kam vetëm shoqni kështu me Kam, çika. unë e kam tepër të ngushtë rrethin. Kam shoqen të ngushtë, unë e kam çikën e dajës tem, që e kam gjak. S'do me thonë që e kam shoqe të ngushtë, veç pse çika dajës tem, se kam plot çika dajës tjera që takona veç dasmave. A e kupton? Po. Më shkon muhabeti me ato edhe është shoqja eme që 20 vjet. Jeni lidhë me ata. Tani është shoqja jem tjetra e ngushta, që se kam kur gjo gjak, po është shoqja e ngushtë, edhe kom pasën situatat ma të vështira të jetës tem, që kur kom e vdekje nuk kom ja harru. Edhe shpesh herë kom diskutu me to, i kom thonë, oj zoj, na dyja na herë mujna dhe mos me folë, se kur nuk i dihet se qysh na vje jeta. Kur nuk e di ku martohem, fëmija, më them, thash, kur s'dihet se qysh na, ka na qojnë valët e jetës. E jetës. Ama, për që unë jam mirënjohëse për ato që ti e ke bo për mu, të njëjtën. Nuk do me thonë tash që na dyja mujna me pas një keq kuptim, Edhe edhe ko me t'hidhet ti n'ajër. kur njët, kur. Edhe kur sa kom thonë, veç asaj, no? E tham edhe që, do me thonë, s'është kërkon ajo, heq edhe pa kamera, edhe kur na kon me shoqnik, sa në të mirat, kur nuk e harroj njerit. Unë që jam, shumë kom funksionu gjithë. Edhe në fund të ditës, investimi ma i mirë i njeriut është kontakti. Kontakti, po. Po, Zoti s'na ka bë me kot t'jetojmë me njerëz. Ne përdorim shprehjen vetë kena lin, vetë kena ik, po Zoti na ka bë me jetu njëri me tjetrin. Edhe unë për jashta nuk kam asnjë armik, si femra, si meshkuj, të çdo lloj moshe, nga të vegjëli deri te të mëdhenjtë. E kam ashtu, po këtu është kjo efekti konkurrencës. Edhe unë për jashta kështu jam. Me një njeri që kaloj shumë mirë dhe e ndihmojmë shumë njëri tjetrin, qoftë edhe për një ditë. Në raste, jo konflikt, por në raste dhe prishet raporti, unë kur nuk merem dhe ta nxjerr sekretin ose atë se çka kena bë, edhe ndihmën që kena bë, edhe përkrahjen që kena bë, me e keq përdor pasi jena prish. Jo më konflikt, po edhe pasi jena prish. Po. Po. Shembull, mund kalojmë ne të dyja shumë mirë këtu? Dalim për jashtë, kalojmë mirë, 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 një moment prishemi fare. Gjitha Tash mi sekretet hidh që ti kitë me sanet, ke thënë mua, edhe unë e kom që ato, kur njetë, unë e vdes me sekretin që ma ke dhonë ti. Do me thonë, hinë dhe, sekreti kur nuk del edhe kur mos me fol. Po. Unë e kom pas shoqe edhe 10 vjetë shoqe, tatun që e kom në kam e kom për një shoqen tem. Edhe do me thonë, unë qëto dhe qëto kam i hek, këta nuk e hek edhe pse s'flas me ta. Kur, pse se 10 vjetë mira i kom pas, shumë të mira. Pa mbarësisht se E qysh ke ka orë vlerësu, po, situata. Nga shpirti. Pa mbarësisht qysh ka orë Situata që situata. si më shoqe me ata, po se O, hiq kur gjo nuk u konë, se di, veç na i kena pas hatër mbetje. Do me thonë, nashta qatë shumë që jena dosht me njona tjetrën, tani për një kur gjo hiq, veç s'kena fol ma. E thua do të kisha kur gjë, apo? Jena në, s'po di e shoh, ja, e shoh qysh jeton, krejt, jam shumë e lumtur për to, inshallah tëna të mirat, ja qënë Zoti, që thonë na një llaf, na populli e hangsh me luk dukatit. Ama, shoqnin mo që kena pas, nuk mujna me pas. Kaq muhabeti. Po, a e kom dasht shumë? Shumë e kom dasht. Shumë, s'ka pas shans me dhe kerrin, pa u kon shoqja jam që të ullë. A të Shans s'ka mungon? pas. Ka momente na herë që po, Sa kohë keni që s'keni muhabet? 3 vjetë. Në, pas ka kalu pak kohë. Ajo ka rastis takoheni një kështu si i shkurt? Si jeton në shtetin e njëjtë. Po kështu në përrjeta e shihni njëra tjetrën keni? Po. Interesant. Edhe unë kam pas disa shoqe shumë ngushta, që i kam mendu se vërtet mund t'jenë si motra, derisa isha në struk. Super femra, super familje, gjitha, po edhe si shpirt shumë të mira. Në momentin që erdha këtu, sidomos që u futa televizionit, u larguan gjithë nga unë, sidomos edhe ato. Pastaj nisën t'i kenë dasma, gjërat, asnjëra s'po më thriste. Edhe i thasha, e keni seriozisht ju? Bëni dasmat e juja dhe mos më bëni asnjë ftesë? Që gjitha hallet tona, që kur kemi qenë vogla, me qenë 8 vjeçare, se qenë 8 vjeçare e shoqen ngushta, i kena qajt bashk, kena kalu bashk, kena rrit bashk. Tash pse Alba i hyra televizionit, ju s'ju pëlqeu, po Alba kam hyrë për jetën time. Alba as nuk ju kam fliqshme atje. Edhe rasti do bëja në një gabim është në jetën time. Po. Ju mos më thrisni as dasmat e juja. Që i po i bëni dasmat pikërisht me ata çuna që keni pas dramat kur kena qenë bashkë, që kena qa hallet njëra tjetrën bashkë. Më jam martua s'më kanë thirrë. Ndërsa këta shoqe që kam tani, A din që a vlerësoj unë kësoj shoqës tam që ja vlerësoj senet shumë. Edhe masi që s'jena bashkë, që s'jena bashkë që jena kun, kur sa një llaf nuk ka dal, sa jena kuna mirë që kena pas sekretet tona, e kur as një pikë muhabeti s'u dal. Ato ja vlerësoj shumë. Shumë, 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 shumë. Qëto duket. A din edhe me partnerin, kur të dahesh, e din çfarë e ki pas. Dhe s'do me ju atregu botës, me vërtetu botës diçka. Ama ti e din, do me thonë, e vren, kur të dahesh, kur janë nis me të shama sa nenaj. Se e janë nis me t'i gjujt 100.000 sene, me t'i bo ato skemat ato. Që ato e din me kënje kun. I bje se s'ka vlerësu edhe gjatë kohës që keni qenë bashkë. Edhe unë kështu jam, raporti që kam pas në mënyrë kategorike, kur ndahesh, Kur, tregon vlerat e tuaja, kur nuk e qes poshtë. Kur, absolut, ka pas momente të mira, ka pas momente të këqija, kështu është jeta, në fund ditës, kur, se më dane. Edhe po shajta atë pasi ndahesh, tregon veten tënde, se unë ndajtëm për, se unë ndajtëm për x arsyen, e tash po qona one, kur s'bot laf ajo. Po e bone, prete mas nenaj. A, tani ato peshorja, Peshore. Peshore. Jo, unë e di si jam, edhe tjetri po e bëri të keqen, unë nuk e bëj dot, sepse në fund të ditës Zoti vlerëson edhe Zoti të shpërblen kur je e drejtë. Tani pse tjetri e bëri të keqen, unë nuk mund bie në nivelin e tjetrit. E bëri të keqen, okej, s'ka pse ti hak marrim. Sa tjetri e bëri të keqen se e ndjeu me e bë. Ama në rast se unë e bëj për ta kthy, unë po tregojmë hakmarrë se dyfish më keq. Se po e rrëzoj veten në nivelin e tjetrit. Pse me e prish unë zemrën dhe mendjen pse u prish tjetri? E kupton si dua të? Po. Po, ama une nuk merrna. Dhe më thonë, edhe qysh, shumë bëj për ty, sa jena na dyja bashkë, shumë, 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 partner në lidhje. Kujdesna, e kom kujdesin, shumë, se di, kitë ngjyrat e mundshme. Po u dojta, se kthej kryt ma. E kuptoj. Auf. Kejt mu qu. Kejt mu qu me thonë, ka thonë, ka bo. A je edhe shoqni kështu? Mhm. E pa atëherë 3 vite që s'keni kontakte me shoqen, mos ti ndoshta për teje që se kthen kokën, ndoshta ajo ka dasht? Jo, se është tip jam. Edhe tip jam e di. Është gjynaf përderisa një shoqni aq e mirë. Ashtu ka dosht, ashtu vazhdon. Ja respektoj. Edhe ja mu edhe në asojna. A këta shoqe që i kam tani, këta të katërtat, nuk e di sa faleminderuese i ndihem Zotit që i kam gjetë. Ato dyja që ta qëndronin? Familjes, po. Njëra është motra e njërës, tjetra është motra e tjetrës. Njëra është 24, tjetra është 29-30, tjetra është 45, tjetra është 50. Nuk e di sa faleminderuese ndihem. Se kam qenë një periudhë larg familjes, se din, vërtet fisin e mamit e kam këtu, po tani njerëzit janë bërë secili punë të veta, hallet e veta. Edhe gjithë vështirësitë e mia që i kam pas, më së shumti i kam kalu me ato. Jo se jua kam shpreh, po vetë na janë lirë rrugët me qenë njëra me tjetrën. Edhe janë tipa që vetë vetë ju pa me të pyet kuptojnë. Edhe unë i kuptoj pa me i pyet, edhe kështu jena lidh njëra me tjetrën shumë. Po se energjia. Kur ke energjinë e njëjtë me dikon, po. Edhe i ndjej vërtet si vend motrave, e kupton? Mërdhi. Edhe më duket sikur i kam njohur gjithë jetën. Edhe tash me vete si të sjell jeta, dikë që e takon tani që ke një vit, 2 vite ose 3 vite që e njeh, janë më shumë se ata që i kam pas 15 vite, 20 vite dhe më lanë më harrun momentin që s'duhesh të më harrojnë. Unë prap qëndrova e mbajta veten fort, po pse e din? Kam shumë me ty me motër gjithë gjithë kohës. Në një moment që Shoqënia sfidohesh nga vërtet, jeta, e të qëndron. Shoqënia vërtet të qëndron. Shoqnia fake nuk të qëndron. Kur ti i merr një hap ma lartë, ose edhe një hap që je ma poshtë. Ma poshtë të ngre, ma lartë duartroket. Po, fiks. E kështu i kam këta të katërta tani. Besimi krijohet, është i plotë. Shoqënisë, vjen edhe dashunia e sinqertë mes shoqënisë. Kur nuk mungon besimi, mos u tutni. Raportin e shëndosh shoqënor. Dhe gjithçka tjetër është përjashtim. Njeriu edhe hasmit po bëhet pastaj për atë që kam kalu, kurrë nuk nxjerr asnjë fjalë. Se ma ka thënë në momente besimi, në momentet kur kena qenë mirë. Nuk e ka prit që do bëhemi keq edhe të ruhet për meje. Ka pa diçka te unë përderisa ma ka besu. Edhe kur e nxjerr, jo vetëm se i bëj keq atij, vetes i bëj keq. Zoti më sheh që njeriu jam. Unë gjithmonë kur nisem bëj diçka, mendoj si të dal para Zotit. Unë këtu e di që kam bërë shumë gabime, që kam shkaktu shumë tensione. Ama pasha Zot, me shpirt e me zemër, më të mirën e mundshme ja uroj çdo njeriu dhe jam gati me ndihmu çdo njeriu. Kur dalim shembull nga këtu. Se këtu e di që një mënyrë apo tjetrën realisht edhe s'kam se si me i ndihmu. Ai do ndihmoj kur je keq, rri afër, një muhabet, një gjë, një këshill, një motivim. Vetëm koha që mundesh me ja kushtu, dhe ajo ka shumë vlerë. Po. Edhe ajo po. Kur i shoh keq vetëm Pavarësisht kohës të cilën e kemi të bollshme, kohën mundesh edhe mos me ja nda. Por ama momentin që e ndan kohën tonë të çmueshme, tregon që mrenda secilit prej neve, kushdo që e bën atë veprim, ka me të vërtet njerëzi. Po. Jo dozë njerëzillëku, njerëzi. Se po, kur i drejtohemi dikujt ke dozë njerëzillëku, është shumë e dyshimtë. Gjithmonë i vendohet pikëpyetja mbas. Se bie sa për sy e faqe. Sa për sy e faqe, sigurisht. Po momentin që e ndan kohën e çmueshme, edhe tu pas shumë kohë, ku edhe nuk është nevoja ndoshta me harxhu kohën personale për dikend, flasin faktet. Sa me vende ka thënë diti. Njeri, jo dozë njerëzillëku. Dhe me kalimin e momentet flasin faktet, po. Po të kem mbrojt unë ty gjatë gjithë kohë, ose tani vjen momenti do të sulmojnë për gjëjën për cilën kam mbrojt, atëherë unë e dëshmoj që e kam bërë për Po, dozë njerëzillëku, po, po. për protagonizëm. Po. Unë sot pash kështu situatash. Benita Klodit, Labi mua. Po, për qëta pju tham që jeni fake edhe pjarën e shpina njoni tjetrit, unë shqip jam ty u thonë. Po, në ta nërësy, Po. da ty në ta bo- të thash, tash jem të ta rrej shpinën tonë, a të thash. Këtë të ta rrejnë shpinën, a këtë. Pres që disa mund ta E, bëjnë po, këtë gjë. po mos e lejo mëre ti, pse dush me leju? Shkona për qoshe, pse, fise, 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 ata ta bojnë mi, ti mi e ki, ati shkuna bojnë mi, ti e ki, neve kina, po ik mëre, po Po, ik pra, mëre. kot bëjnë. Dun fjala me të zbut një herë që pastaj Po, kur vjen tani puna me të për godit. argumente, fjala Po të jo ka me se me si vëzhgojë. njerëz fake jena lodh, mëre, po jena lodh, na kena nevojë për njerëz real, për njerëz me energji të mirë, për njerëz njerëzillëk. Jo, jo, Edhe të kësi kenë qëndrim në atë që thuajnë, jo të të përkrah unë për dozë njerëzillëku për sy e faqe, pastaj do të sulmoj pikërisht për atë që të kam Po, përkrah. Prandaj i thash a son ty, e ke ta pas bëj këtë juna ty të përkrahje? tha mas tri jave. Qa i thu mas tri jave? Çfarë, bre, Po ti po. qa ki me thonë ja thu që të mëre, mu Po, pra, kon në ti moment, burr, Jo me plan. mu kon ti burr e njere, ja thu që të mas tri jave, ti po lem, hej, qëre son e kam diçka mas tri jave. I bie që tani po më afrohet mu me të mira, me marrë informacion për me më sulmu mu. Mas tri I jave. bie përkrahjen ta bën kot. Mas tri jave. Prandaj i thash unë atij Labit. Me Ti tani javë. përkrahjen e ke bë për protagonizëm apo sulmin për ma bën për protagonizëm? Dhe s'diti me u përgjigj aty. I bie ndoshta të dyja, gjys gjys. Si përkrahjen, Moja si s'u ka sulmin. ka kuptu pyetjen, po që e ka fol? E budallte, a? Ah, kjo ishte e fort. Ah, nit, kjo ishte e fort për Zotin. Kjo ishte shumë e fort. Se ke kuptu. Allah, Allah, Mirë thash e mu ke, po përgjigj. 10 herë Po ja se, thash. po hiç se ka kuptu. Edhe 80 herë thuja, edhe 2 milion herë. Se ka kuptu. Se ka kuptu se s'di qa është. Haj lun me do qësi loja pa lidhje, me do qësi loja që nuk guxojnë mu prek ato sene, nuk guxojnë. Nuk guxojnë moj rrefani. Nuk je për manena, qyre se s'jena krejt njerëz. Ngelën duke shpif, nuk kjo jena... pëlqen kjo, kjo pëlqen këtë. Ti duhesh me njoft veten tonë di ku shkon. Po. Nuk mundesh jashtë asajna që ti din, që, që ti je. Mm. Rri qato, këno, sillu mirë, se qëto, qëto mundesh me bo. Jo diçka çka ti nuk mundesh me bo. Mm. Unë për sa nuk kam qa me hi n'debat me to, unë i them o zotri, ti qëto që e ke bu këtu, mos e përdor se është e keqe, se je tu, çka je tu hi me bo? Keq që ata jashtë, kitë keshën. Qa po bën ajo ato? Po që s'po qohet kërkush more m'ja thonë. Edhe për qëtë arsye ja them. Ja them, e ndjej m'ja thonë, për tjera debate, rrushi, gajbja, se si ka ardhë rrushi, si vjelet rrushi, nuk kam nevojën e me marrë kësi këshilla pitina. E vetëm e zgjat kot kështu, Veç hajt flas diçka. Që ka nxjerr veten keq edhe hajt E tani hajde të foli unë. Qa është gajbja, qa është rrushi? Po, ti kallëzëm e ke mu kur vjelet, kur vjelet rrushi. Po s'të unë as, a t'veta najsen. S'është interes temin me dit. Debati është kjo, kur vjelet rrushi. Po që shumë të e ke mua, e di ti në cilën stin vjelet rrushi. Unë e di që në vjesht ha rrush. Edhe unë e di që në vjesht ha rrush. Ajo ishte lot për zotin. Hini, veç ky e din dhe listën e ej. Që këshyre qa të thonë, i motër. Suanita, të lutem kontrolloje mikrofonin. Më tute. Këshyre ti qa të thonë, ngam, nga tash. Mm. Listën e zezë që ky pe përmen, veç ky e din qatë listën e zezë, kërkush nuk e din. Se veç një listë e zezë ekziston. Po veç një ekziston, ky në qato po thot nuk jam, po jam një tjetër që veç ky e din. A thuhet më ky llaf, burri 40 vjet. Se di, vallaj. A thuhet më? S'di të komentoj për këtë situatë, se s'kam shumë informacion. Po as... Se do doja me gjithë qejf ta komentoj Moj zemër, ky e ka veç të njime. Atë veç e ka një, edhe hajtë të thëmë diçka këtu. A e di më që në të na këqyrë të në këta njerëz. Thojnë qa të thonë aja të mrena. A thue ka shpifja gjë? 1.000.000% moj. Mm. Aj, Oj, motër, unë e vi për një familjes. për qëto që kesh, atë isha i normal, mos e thuj ma. Mos e thuj ma. Po. Listën e zezë veç ai e din qatë listë. Shofim që do dali kur dali për jashtë, që do shofim kur dali për jashtë. Kush ka shpif e kush s'ka shpif, detajet, aktrimet. Ore, edhe këtu dëshmo, shi, se ne që jemi për ditën e parë, kena shumë vështirë për një gjë. E para, unë e kam mërzit të ripërsëritën muhabetet e vjetra, se më duket vetja bosh, sikur s'di. E dyta, gjëra që i kam thënë fillime, deri tani, duhet jem shumë originale në gjëra që i them edhe i bëj që mos bie unë kundërshtim me veten. Shembull, raste kam thënë një mendim për dikë para një muaji, duhet jem me atë mendimit, ose ta pranoj pse kam reflektu. A unë jam tipi që ndonjëherë edhe i harroj gjërat. Ngam, prit, po nuk mundesh ti me pas mendimin e njëjtë. Edhe reflekton robi Ngam, nuk mundesh me pas mendimin e njëjtë për Al, unë për Albën, mm. kur Alba në fillim u kon dikush tjetër, në ndërkohë mu ndru dikush tjetër dhe këtë në fund dikush tjetër. S'është mendimi i njëjtë. Se në qatë kohë, në periudhë të kohës, ti e kallëzu dikush tjetër të unë, edhe nuk më do një mendim për ty për qatë qysh ti e mm. kallëzu. Mas të ndron, ndron mendimin se ke ndru ti. Dhe thëmë, ka dalë veç pak, se qaj mendimin nuk është ma njëjti, po. se ti ndrove. Do me thonë, i bjen që nuk u kun, nuk ndrojnë gjërat. Karakterin nuk ndryshon. Karakteri s'ndryshon, po. Nuk ndryshon. Për karakter muj me ta dhonë prej tash dhe të njëjtën, mos me ta ndru kurrë. Për lojat... vetëm zhvillohet gradualisht, po për 3 muaj nuk zhvillohet karakteri. Për lojat, jo, jo, për 3 muaj nuk zhvillohet, edhe këto këtë kanë karakterin, se këtë janë mosh. Po, e kanë formu, më. Këtë janë mosh, okej, Eliona është pak... Eliona është ma e reja. Edhe pse... Pas ajo s'mund ndryshoj karakterin, brenda një sistemi Mundet mu pjek hala në ndërkohë. Po. Ma karakterin, jo. Që këta karaktera janë. Edhe që kjo që po thojnë unë jam ndryshe, jashtë ndryshe këto. Ku ju nis me këto? Qysh je ti ndryshe, jashtë jo, ndryshe këto? Jo, me justifikojnë veten të gabimet që bëjnë. Qysh je ti ndryshe, jashtë ndryshe këto? Që kjo je? Kur bëjnë gabime, a unë s'jam kështu për jashtë. Unë them, o vlla, pranoj gabimin që ke bërë, se është njerëzore me pranu. Po. Gjithë bëjmë gabime. Po, mëre, gabimin duhesh me pranu dhe me reflektu. Gabimin e pranon edhe reflekton, na jena njerëz, çdo ditë mujna me gabu. Me vedije, pa vedije. Ka kërku katër falje, se ka përsërit, kaq. Duhesh me kërku falje dhe reflekton, se jo me kërku falje dhe me vazhdu prap gabimin e njëjtë. Se atë i bie që se ke kërku faljen tamam, se ke ndje shpirtërisht. Edhe qështu këtu, edhe po munun, e qa ma e keqja, e keqës, të keqës, gabimin po e arsytojnë. Kjo s'hahet hiq. Gabimin po arsyton. Po qohesh ti mu mas tri dite... Po, po qohesh ti mas tri dite, po më thu mu e kom mendu që tri dit, mm. edhe qa më ke thonë ti mu para tri dite, e a di që shukon historia e të saja, qështu, qështu, që e të thonë? Pas tri dite, Pas tri dite, ti të kujtu ka ardhë fotoja? Dhe dhe pas një ore, dy orësh, po ja pas tri dite. Tre ditë u dash ty me menu, ka të ka ardhë fotoja? Ma... Kur të ndodhi kështu? Ma herët. Qa të ndodhi? Nita, tha e ku menu që tri ditë. Thash, ha? Kush të tha? Labi moj. Po. Thash, qa ke menu, ti besë se dita kësha harru. Tha, atë fotën me atë fëmin ato, tha që shu bo. Cili foto me cilin fëmin? Me fëmin që hini mrena në këto moj, në prime. Ah, po. Qaj fëmija me atë, së marum të ja përmen, mos t'ja u përmenu mu ata emna. Thash, tri ditë u dash në menu ka të ka orë foto. Mhm. Ani thash, falë kallëzoje. Veç e ngova, me që dhe në fund. është mendu tre ditë. Tri ditë ju ka dosht aty. Po dhe pranon që është mendu tre ditë. Po dhe... Se po si kur po shpik shkenca i që është mendu tre ditë. E tash qka me menu une, që është e reale kjo që i ka thonë kjo, që ato. Kur mu më hen diçka... Se i ka menu gjithë skemat, kur mu më hen diçka... Thot kështu t'i them kështu, rase më thot ashtu t'i them kështu. Kur mu më hen diçka mrena. Po. Qato për qato në jepe. Qato që është. A. Si ta ndjen vetja të reagosh, realisht ashtu si që je. Po, po du me rrejt, mm. i foli një dy, tri llafe dhe ja nise mas tri, katër ditë, e tham, veç pak, që tash mu kujtu mu, se që, mm. që të mundet mu mik në i sena mos mi mu kujtu se për me të, të, të nkonin i ka fol një bu, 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 dikun as jam në i veshën, se po jam në veshën, s'ka shansë mu arru, mm. kur hiq, po edhe mu, kanë, si ty kanë njerë stav në i veshën e ke vrejt me temat e portokallit. Su që vish portokall, ngom. Oj, me vërtem, mendoni si kur vetëm flas kot në ajër. Vetëm për jashtë do e kuptoni, për zotin. A në dhe, në dhe, po e kuptoj për jashtë, ma mirë. Jo, unë e di që këtu jam e pakuptushme këtë lloj drejtimi, po... Se ti vetë i ke ndërliku senet. Ej, për zotin, unë e kam thënë prej fillim, edhe momenti kur e kam bërë ndarjen, unë vetë që kam dhënë deklaratën, Unë prapë këtyre shpi u kam thënë, për mu mashkull tjetër s'ka, është vetëm ai. Më mirë të jetoj vetëm, se sa me dikë që s'e dua. Tash rast ai ka marrë rrugëtimin e jetës vet, po shkon me femra tjera. Më mirë të jetoj vetëm se me dikën që s'e dua? Që s'e dua në kuptimin që mbas këtij unë nuk shkoj dot me tjetër. Se këta po ja bëjnë do të kesh respekt për vete, s'ka gjë se do të vinë ditë mira për ty do njohësh një super djalë. Edhe unë ju kam thënë ju lutem mos përmendi që do njoh një super djalë. Pse? Po unë nuk dua të jem me jo? tjetër. Po. Qa i ka fol bre? Ka në dënë? Po e du, më. Të shakona i konë kafe, të pi kafe. Moj e du. Dhe zma se ti e ma i gatë. Dhe për zotin s'do ketë njëri tjetër, unë Po, këtë gjë e po, di. ane, qu, qu. Pasha zot e di, Po, e po. them pa pikë problemi, dhe se kam problem ta them para miliona Po, po. njerëzve. Unë s'di s'po të vjen i nati, moj. Po s'ka pse më vjen nati, Vallaj, është mund ndjesi këshorë që e nati di. pej vetës, e le ma pej tjetrit. Për zotin, nuk, kur vjen te ndjesia nuk ka inat, ka Po, po, balancë. po, po, balancën. Ku peshe moj balancën? Po, gjërat që ndodhin kështu si përfaqësisht është muhabet tjetër. Ku peshe moj atë balancë? Ku po ta e balancën? Se që këvesh po të Shpirtnisht. zhbalancën. Normal me kështë halal. Moj, shpirtnisht, edhe atë që jam Alba, mu më ka dhënë balancë totale, Ngrehë bëj llogari. vetë ti lyj durt. Që Kjo vesh, kjo disbalancë po, ama balancë të s'po shoh. Shpirtnisht më ka dhënë, më ka falë diçka që askush nuk ma fal dot. Atë që ka, ndi, ka ndiku në jetën time. Dhe çfarë më fal në jetën time, ai si njeri. Së më beson. Vetëm jashtë kur do t'jemi, do t'i tregoj disa gjëra. Më i ka gjosh mu që jeta ime ka ndryshu totalisht, për të mirë. Qa Dhe s'po jo një? që ai më ka kap për dore të ma ndryshoj jetën time për të mirë. Vetë prezenca ti, ndjesia që kam, më ka bërë që jeta ime ka marrë rrjedhën asaj që unë jam. A më ndruhet cigarën? a? Edhe këtë gjë nuk mund të ma fal asnjë mashkull tjetër përveç atij, unë e di. Për ta ndez cigaren e ke. Edhe unë nuk mund krijoj familje me dikë tjetër, nuk mund bëj fëmijë me dikë tjetër. Më mirë të jem vetëm se sa me dikë tjetër dhe jo atë. Kupton? Nuk jo. mund të shtire mund të krijoj familje me dikë që s'e du. Mm. Nuk të kuptoj. Nuk mund të të bëj fryt dashnije me dikë që s'e du. Prandaj quhet fryt i dashnisë. Mm, wow. Në rast ai zgjedh femër tjetër për të vazhdu jetën. Hmm? Emocionuse. E kam realisht. E kam... E kam ndje dhe e them. Për zotin. E kupton ti se qa peshe, qa fjale, po them unë para miliona shikuesve? Qa s'më intereson fare. Hajt me tjetër femën, kjo më ka nxonë mu këtë në qosh, më ka nxonë mu këtë, e u mërdhina, edhe shkon më thot mu frytin e dashurisë, do e bëj me atë. A, unë vetëm me atë mund ta bëj, me askënd tjetër. Po vetëm atë du. Vetëm ai më ka falë atë gjë që s'mund të ma falë asnjë mashkull tjetër, është e destinume. Motra, nalu. Nalu më merre vetin me të mirë. Po, e di. Nalu merre vetin me të mirë, merr frymë, dil vetë qëto medito, meno, lidhu pak me universin. Jam lidh, edhe pa e them. Pa, pa, ti e lidh. Jo, e lidh gabim, këqyr mirë. Mm. Dil edhe një, një ditë tjetër. Më beso që po, kur dalim për jashtë e bëjmë ne prapë këtë muhabet të dyja. Dhe do kuptosh. Tani, jam aq e balancume po. dhe aq rahat me veten time që e kam pranu këtë si fakt, kuptimin që zgjodhi tjetër, do vazhdoj me tjetër, ndoshta edhe martohet, ndoshta edhe bën fëmijë me tjerë. Unë më mirë jam vetë se sa me dikë që s'e du. Po nëse ti do, ke me dash dikën? Jo. Ah. Vetëm ai është. Për një me, se ke bo 80 vjetë. Besoj që mm? vetëm ai. Ke bo 80 vjetë, a qysh? A di kur e kena thonë? sekonda është përjetësi. A din kur e kena thonë jo këtë llaf? Kur jena kon klasë 10. Qa klase? Dhjetën. E di pse e kena thonë klasë 10 për mm. mendimin tim? Sepse për mendimin tim, fmit neve na duken naiv, po unë mendoj diçka tjetër për fmit. Fmit mm. janë qënia më e pastër shpirtnore, krahasim me ne që jena të mdhej. Duke u rrit, duke kriju lavash truri në trurin tonë, mm. dhe zgjedhim njerëz në jetën tonë pa qenë konektimi real shpirtnor me atë njeri. Dhe aty bëjmë gabimin. Po e dashur, po qëto llafe që je tu i thonë ti, na në klasë dhjetë i kena thonë, ti e unë e krejt, që veç që kjo është i joni. Kur kena dalë në klasë 11, kena thonë, jo, s'u kon ai, tash është ky tjetri. Klasë 12, jo, gabim jam konë, pju, Kena dalë në fakultet, kena ndryshu komplet, e kena kry fakultetin, halo. I kam kalu Alba këta faza. Ma, ma shumë, shumë. Meshkuj që kam qenë unë numërohen me një dorë. Veç ato e sheh kjo. Meshkuj që kam qenë unë numërohen me një dorë. Unë edhe 5 vite kam qenë me dikë dhe unë them që vërtet s'e kam dashtë atë njeri. Pëlqimet. S'do me thonë tash qështu që i numrova, unë në kun kitë lidhje. Pëlqime. Realisht kanë qenë pëlqime. Pëlqime. Ata që kam pas. Nuk kanë qenë dashni. Dashni është vetëm këtu. Dashni. Moj, une sado e tensionuar jam me gjërat që shoh ai që po bën ai tani, aq jam edhe në balancë në prezencën e energjisë atij. Brenda shpirtnisht. Kupton? E di që po duket për qesh, po është një realitet shumë i çuditshëm. Qa se më të një? Moj, sipërfaqësisht, me zemër, me mendje, mu po më dhem shumë ajo që po shoh. Ajo është fakt. Ama shpirtnisht unë jam shumë e balancume me prezencën e atij. Që po të qetë kejtë prej... Pi... Po të shkun. Jam e balancume, më jep O ka të shkun, sa të volë, të të shkun. Kur ai, unë e shoh se ça po bën ai me femër tjetër, kuptimin që po afrohet me femër tjetër, po ka lidhje me femër tjetër, mu në zemër më ther. Ama shpirtnisht unë prapë kam një balancë dhe më jep fuqi. Unë derisa s'ishte ai këtu në Big, unë nisa të shterohem nga energjia. Ai një t'ardhme, unë mora komplet energji. Dha infuzion, thash. Thash, të ka dhonë infuzion. Kam pranë prezencën e atij, Të ka dhonë infuzion. Unë edhe kur isha larg, unë prap kisha fuqinë shpirtnisht, ama m'u ngarku aq shumë pjesa e mallit, sa që më mbyti. Nisi të më mbys. Tani erdhi, u bë kjo gjëja tjetër, po më ther, ama fakti që është shumë afër fizikisht me mu dhe po e ndjej akoma më shumë, mu më balancon shpirtnisht dhe më jep fuqi. Ama mu dy muj larg më ka mbyt malli. Shumë. Ekstrem. Nuk e mohoj dot, është fakt. Ama apo i shkoj mbrapa, nuk i shkoj. Apo i them që më ke borxh, nuk i them, se është jeta e tij e drejta e tij. Ama nuk e mohoj dot që e dua shumë. Edhe për Zotin nuk e kam fiksim. E s'për qafi. Për Zotin nuk e kam. Për Zotin. Ama një gabim. Një gabim. E di, se ka vazhdu të dhe dhe të dhe dhe të dhe Realisht nuk e pas Qëtëso. Qëtëso, s'është ajo shuj. Për momentin e ki momentale. Momentale e ki. Më beso që s'është. Nuk mund të flas për disa gjëra këtu. Tani, ndodhi edhe kjo gjithë situata sot? Të thirra aty se realisht ndjej një energji lidhëse me ty. E din? Nuk më bëhet flas me asnjë tjetër sot. Vetëm me ty më bëhet flas, edhe do doja shumë të isha të flisja me atë, po nuk mund të flas logjikisht me atë. Se ai thjesht ka zgjedh një rrugë tjetër, është me një femër tjetër, e kupton? Edhe nuk dua ta nxjerr para kamerave sikur ka borxh diçka ose më detyrohet diçka ose ai po më bën të vuaj, jo, është thjesht ndjesia ime. Që më ka marrë malli, që më thyhet zemra. Nuk ka borxh ai asgjë. Edhe prandaj kam, e di sa dua të shkoj t'i flas, nuk mundem. Si jena në kamera, edhe duket sikur po e nxjerr keq atë. Se s'më ka asnjë detyrim ai. E kupton? Qetëso. Ama dorën. Qetëso se nuk, nuk është në rregull. Nuk është në rregull. Ai me dikon tjetër e ti me kajt që të në qash. Ngam. E kam pas shumë vështirë. Kanë. Edhe mallin, edhe kjo faza tani që erdhi. E kam pas shumë vështirë dhe akoma e kam. Ama nuk e di pse shpirtnisht po më jep një balancë dhe po më jep një fuqi. Qetëso. Ah. Fshi lot, fshi, fshi lot. Fshi lot o ti e femën shumë e fort, shumë ma e fort se sa lot që i tu i qitë.